Çështja tjetër e nderuar që tha se po përzihen namazet, a është për shejtanit, a është për angazhime, dyhat janë. Janë dyhat. Cytet e shejtanit nuk mungojnë, nuk diskutohet, por edhe mos koncentrimi jo në namaz e bën dhe veten. Angazhimi tepër me dynja. I tepër. Jashtë masa me dynja. Mos koncentrimi në namaz, mos përqendrimi, mos para përgatitja për namaz. Sepse namaz do të më para përgatit për namaz, pëse që kështë? Ka të më rëshavë dhes, për qa për më rëshavë dhes? E dalë para sotit. Dalë para sotit. Zenu lë abidin, Djali Hysenit, nipi i Aliut dhe Fatimes, radiallahu anhum, është transmituar, kur mërë të abdest, stresohej, dridhej, djersitej, nëzijej ftyra, dhe diko shqipyti. Qa bo kështu? Abdest për mërë. A qka bo? E mua? A nuk për dini për akujt për dal? Njeri ju, Nëse ka një takime një njëri të madhë, nëse ka takime një minister me një kryeminister, sa i përserit që të fjallë që kam ja thonë, para se me hinë takimet e eksyret, regullohet, të ndreqet, në mënohet më qëtësu, me marrë vetë, me kaj pregaditon, mënyrë që me qenë sa maj sukseshëm, kur të drejtohet që ati zëtniju, që ati që ati liderja për kushtjet. Kush është Allahu, kush është njeri. Ndaj, po t'jemi ne, kjo vlenë primeje, natyresht, dhe ranë, këtë pjatham vetës dhe të tjirëve. Ma të koncentruar namaz, ma të para përgaditur namaz, falimin nga dalë, pjesë kësane është më falë nga dalë, pjesë kësane është më falë sënete për para, pjesë e kësaj këti koncentrimi, është më falë sënete për para, Në sënet me falë nga dalë. Sëneti është para pregaditje për me hinë farës. Sëneti më ramë është plëtsim e asaj që këllon mongën për arës. E ta kërë hinë në namaz me kuptume, me meditume, së mungut, namaz i jem, la, la, la. Dhe momenti që thua Allahu Akbar, e dëshmohë se Allah është më i madhi. Më i madhë se angazhim me dënja, se angazhim me gruhe, me fëmije, biznisi, tjere, tjere. Gritë e duart lartë. E ledë dhe janë mrapa, drejtove të madhët Allah Azza wa Jall. Pra tash po fokusohesh në punë të shpirtit, punë të ahiretit, raport me Zotin tanë. E ledë dhe janë për një kohë, mërë me qështjen shpirtërore. Namazë e mësile madhë, Zotin a falë.